Pas ngritjes së task forces, e cila do të hetojë më specifikisht akuzat për trafik organesh në Kosovë, ku përfshihen dhe ato mbi kryeministin Thaçi, ka ardhur reagimi i parë një zyrtari të lartë të qeverisë. Duke komentuar ngritjen e këtij grupi, zëvendës kryeministri Aredin Kuçi tha se qeveria mirëpret hetimin, ndërsa ofroi edhe bashkëpunimin e qeverisë. Kosova nuk e friksohet të vërtetës në raport me kaluarën e saj. Kosova është interesuar që të dijë të vërtetën. Qeveria e Kosovës ka qenë gatshme që nga fillimi të bashkëpunojë dhe ka bashkëpunuar edhe populli i Kosovës dhe institucionet e vendit me drejtësi ndërkombëtare, dhe sa më shpejt që dihet e vërteta, aq më lehtë është edhe për Kosovën dhe për qytetarët e saj, pasi Kosova nuk mund të jetojë me hipotekën për ndonjë veprim të dikujt që mund të ketë halucinacione, do ta quaj kështu. Më herët edhe përfaqësuesja për politikë të jashtme të BE-s, Catherine Ashton, ka deklaruar se akuzat për trafik, të ngritura kryesisht në raportin e Dick Martit, duhen hetuar përfundimisht.